Till den kemi problemet med då. Rogsfona med sponsorn och maten nu. 8 miljoner att kostar ruga ndu për leshi, 900 mijë euro të kushton ndërtimi. 900 mijë kushton ndërtimi, para ka komuna me shpërsu, a me shpërsu 8 milion, që zona me shpërsu 8 milion? Për qyshe zgjidhim na qëtë problem? Problemet e kësaj natyre, këtu jenë përgjigje që duhet me najhon neve edhe planerët sot, edhe institutit sot. Pra, pas në problem pronën. Na nuk kemi prona komunale, i kemi privatizua, kësha kena boa, na i kanë morra, i të fortit, ta komandant, ta adin, ta kushtë akot, i kanë marë. Po qak, qysh kena me i këthy? Qysh kena me i siguru? Përshem, ta ka marë aja tjenë, hanë të lezë aty, ato, top, ta qëtë haraqin, dush me pagu, të aty është i fort, la du të mutut, me i këpitin, aty.